Është e diel, të gjithë ata që janë në makinë në këto momente janë shumë të lumtur nëse po shkojnë diku dhe disi të trishtuar, po me shpresën të keni kaluar bukur nëse jeni duke u rikthyer në banesat tuaja, ata që janë në këto momente duke u bërë shoqëri dhe që do ju. Banesat e the tamam si nga Kosova. Po banesa, kur është apartament. E di, po ne se përdorim në banesë. Shtëpi private në Tiranë s'kam vetëm. Çameti themi banor, po banesën. Banesat tuaja do të thonë, po ktheni në shtëpi. Është i qartë, po ktheni në shtëpi, shpresoj të keni kaluar bukur. Ariola Sheu dhe Arion Muça në këtë moment në mikrofon këtu në Top Albania Radio. Për 2 orë do të jemi së bashku me ju. Te kjo radio ndrove mendjen, unë nisë të ta thua Shqip Radio dhe doli radio. Dhe radio dhe punon mes. Përshëndetje të gjithëve, na keni munguar këtë javë, po ne kemi kaluar bukur. Komentet që kemi marrë Arion kanë qenë shumë të mira, të paktën çam ka ardhur mua në rrjetet e mia sociale, po edhe. Ty kanë shar Arionin, mua më kanë shar Ariolën. Po kush të shan ty më Arion? Në të vërtetë ty të shajnë. Po e di më, tani çfarë bëjmë? Çana duam sa. As edhe një mesazh negativ. As edhe një mesazh negativ. Tani sa do thosha, po mos na shanin do ishte problem dhe ti thua se të ka shar asnjëri. Ja, nuk të ka shar. Problemi më. Ja, nuk të ka shar. Ose të paktën nuk më kanë çuar mua mesazh që të kanë shar, më kanë thjesht komplimentuar për këtë dyshe e cila tani më rikthehet por në radio në një format për ju të ri, për të gjithë ata që na ndjekin në YouTube nëpërmjet TripTopit, po flas, ky është formati të dashur miq, e di që ky është zgjatimi apo si motra e formatit TripTop. Pra udhëtime dhe kryefjala do të jetë pikërisht të larguarit nga Tirana? Të ikurit, të ikurit nga Tirana, të vrapuarit larg Tiranës. Ose popullor që zhdukuni nga këto. Ikja. Sot do të kemi një destinacion të veçantë, puntatën e kaluar. Prit shkoj ke destinacioni, po dalet të themi 2 fjalë njëherë për jetën tonë, se ne jemi dhe natyra protagonistë ne që dalim televizor. Doja të thoja që puntatën e kaluar me Brazilin shkoi mirë. Sa bukur ka shkuar. Muzika ishte mirë, të ftuarit ishin shumë të mirë. Do thoja që e rini këtu se të ftuarit edhe sot janë shumë të mirë. Si uli zëri. Ngri duam energji. Në fakt muzika sot Arion që e kemi zgjedhur për qefin ton do të jetë super, kështu që ata që janë në makinë jam e bindur që do ta shijojnë shumë, po edhe ata që na dëgjojnë nga shtëpia apo nga mainstreami, që ne jemi gjatë gjithë kohës, sigurisht që do kënaqen do ta shijojnë edhe në ekran, po, në kanalin 10. Kështu që jam e bindur që muzika sot do t'i shkojë për shtat edhe destinacionit që ne kemi zgjedhur. Që na erdhi në fakt, do ta tregosh historinë pse zgjodhëm këtë destinacion? Atëre ftuara që do të jetë pas pak me ne, pas gjysmëmoshit të parë do të keni një super të ftuar e cila nuk besoj se e ka treguar ndonjëherë veten në këtë dimension. Na dha disa lokacione të cilat i kishte fiksim dhe nuk donte t'i ndante. Ishin Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ishte një udhëtim i cili ishte profesional, por do ta thot ajo pak më vonë, dhe Greqia dhe Spanja, Ibiza në këtë rast. Tani sa lexum Ibiza unë dhe Arioni. Tham Greqia, okay, ka muzikë shumë të mirë, padyshim. Po Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë pafund muzikë, që mund ta zgjerosh kur të duash si epizod, po Ibiza nuk kishim frikën se nuk do të na rikthehej përsëri. Dhe tham, okay, Ibiza duhet goditur. Shqiptarët ngelën Ibiza, nuk do na kthej një kush disa do na vinë do na thonë ne Ibiza kam qenë. Ne vetëm aty mos shkoni. Nëse ne tham që ishte edhe destinacioni Ibiza për cilën do të flasim sot, do t'ju tregojmë se sa shkojnë kosot ata që s'kan shkuar, do t'ju tregojmë a është i përshtatshëm për familjar, do t'ju tregojmë a është një vend i sigurt, do t'ju tregojmë a janë të gjitha këto që kemi dëgjuar lart e poshtë mite të krijuara për këtë vend apo vërtet është ashtu siç thon. Do t'ju tregojmë. Jo, çka ta zbuloni. Tregojmë gjithashtu që Ibiza nuk është vetëm kjo le të themi fluska e madhe e publicitetit që është ndërtuar për këtë vend, por ka edhe një histori që shkon më shumë tek populli, tek banorët, tek forma se si organizohet jeta në qytet. Duke hulumtuar, ish po na ndishin në këtë moment, po dhe Ariola e di kur po hulumtonim dhe po lexonim në lidhje me Ibiza, gjëra që na bërin më shumë përshtypje, nëse jo ma konfirmon në të kundërt. Jo. Ishte fakti që nuk e kisha atashuar ndonjëherë fjalën UNESCO me Ibizën. Po, ke të drejtë. Dhe në Ibiza të dashur miq, qyteti i vjetër ishte patrimonio dell'UNESCO, thotë italiani, ishte e mbështetur dhe i mbrojtur nga UNESCO, qyteti i vjetër i Ibizës. Kështu që ku shkon në Ibiza, ndoshta siç thënë ti, më pëlqeva fjala që the flucka e madhe. Unë kur the flucka ti e madhe, unë mendova partit, mendova këto bubblesat në party. Pra Ibiza nuk qënkër ka vetëm fest, nuk qënkër ka vetëm, tani duhet të thënë, absolutisht. Edhe jetë e shfrenuar, drog, alkool, pra të njihet, po ne do themi ca gjëra për të cilat ndoshta nuk njihet kaq shumë, s'është kaq popullore, po që i ka pjesë. Po meqense ra fjala tek se sa i vjetër është si qytet, Arion daton që rreth vitit 654 para erës son.
Wow. Po, 653 çan. Dhe është ndërtuar nga 654. Dhe atëre kemi dates. Okej, 53-shin, 52-shin apo s'dihet gjë. 53-shin, 52-shin vazhdon, ajo që s'dihet është 55, se para herës sa unë filloj në numërojnë. Po, bravo. Duket që ke mësuar në shkollë. Absolute 10 vjen keq. Tjetër çfarë mund të na thuash? Jo, për ishullin mund të themi shumë, megjithatë ne mund të themi edhe faktin për shembull Arion që ne do kemi një të ftuar speciale sot, e cila do të vijë dhe do të na rrëfej për rrugtimin e saj, për udhëtimet, raporti që kam me to, dhe ne duam ta bëjmë si një quiz, se bëm quiz të parën dhe tani po vazhdojmë kështu. Po, si do ta nisim? Kështu që do ta nisim me faktin që është gjinia femërore, le të themi kështu. Është vajzë. Është moderatore. Okej, është vajzë, është moderatore, është gazetare. Është gazetare, na duhet ta themi edhe këtë, shumë e mirë madje, autore programesh, nga më të mirat. Momentalisht në ekranin e Top Channel. Ata s'u thoshë momentalisht nën. Edhe nën. Ka ja 15 vjet që është nën. O, sa ndihmaj. E diçka nuk kam kuptuar ndonjëherë, nuk e di Regjena se kemi ku apo jo ta bëj si batutë këtë. E ke parasysh kur lindin fëmijë që te teksti te gazeta apo te lajmi shkruhet, u bë baba për herë të parë. Po. Po si mund të bësh baba për herë të dytë? Do të thënë kur ti bëhesh baba apo mama, baba dhe pik. Je baba dhe ka fjalë që ke thjesht 2 kalamaj. Po pra, po atëre bie të shkruash i lindi nusja për herë të dytë, sa i baba është gjatë. Një shtatzanie. Nëse ka fëmijë të dytë apo të tretë. Dgjaj, po ne do t'i rikthehemi temën sepse në fakt teksa po kërkonim edhe muzikën që ta përshtasnim me Ibicën Arion, neve u ndalëm ke para kush është një këngë që lidhet me Ibiza, I took a pill in Ibiza. Po shkruajtëm fjalën Ibiza në YouTube dhe për te playlistave që dolën. Kënga parë. Ishte edhe kjo kënga e parë. Dhe ne do ta dëgjojmë për çefin ton, po edhe për çefin e të gjithë atyre që po na dëgjojnë. Faleminderit shumë që jeni me neve, vetëm pas pak do të rikthehemi për zbuluar ca detaje interesante për Ibicën dhe për të shijuar pak shoqërinë e njëri tjetrit, shoqërinë e publikut, komentet që do na vinë nëpër rrjetet sociale, po edhe të ftuarin që do të na bashkohet pas pak. Muzikë shumë të mirë. Dhe rikthehemi përsëri së bashku. Shumë faleminderit që keni qëndruar me ne, ju që jeni sintonizuar në këto momente, në këto frekuenca, apo ju që keni ndes televizorin kanalin 10, jeni duke ndjekur programin Trip Top, një nga vërejtjet që mu bë, dhe përshëndes tu sponsorin, po do t'i vendosim edhe një kështu sfond, se nuk e lexuam mirë Stezo Group, që pas pak do t'i bëj edhe falenderimin. Po thoja që ata që e kanë ndes televizorin në këto momente thonë, kush janë këta të dy? Ua. Tani, më fal, edhe ka nga ata që s'të njohin, ose bëjnë gjastë sikur s'të njohin. Thonë kush janë këta të dy? Kush janë këta të dy? Ne jemi Arioni. A duhet prezantohem vetun? Po nëse nuk do, nuk ka problem. Të prezantoj Ariola Sheu, më e mira, më e madhja. Për te humorit të dashurmisë, nëse keni dëshirë mund të na kontaktoni edhe këtu live në këto momente në 069 44 28 873 nëpërmjet WhatsApp-i, na vjen menjëherë një mesazh dhe ju kthejmë përgjigje, ose nëse keni dëshirë, pse jo, edhe në Instagram mund të na bëni follow. Trip Top e gjeni në Instagram, është Instagrami i formatit ton, po sigurisht mund të ndiqni edhe bukurinë zonjushën këtu përpara, Ariola Sheu. Edhe ka edhe një promo. Patjetër, dhe Arion Muçën. Por dhe të ftuarën nëse doni mund ta ndiqni, ajo është një gazetare, është shumë e zonja, apo do flasim pas pak. Vetëm pas pak, na thoni kush mendoni ju që është e ftuara jon për sot në 069 44 28 873. Ndërkohë, Arion, do ta dish ti pse Ibiza u bë Ibiza? Jo. Do mos i do. Patjetër që dua. Duaj pak të lutem. Se Ibiza, unë do bëj ti më thuaj pyetjet, unë do t'i bëj prapë ty. Absolutisht. E para një herë pozicioni gjeografik. Okej, pra është ishull, është e pozicionuar. Arje i lehtë nga gjithë Evropa dhe pastaj edhe nga gjithë bota. E dyta, plazhet dhe natyra që s'ke çfarë thua. E treta, liria dhe pavarësia, Arion. Liria dhe pavarësia, edhe kështu privatësia desha të thosh apo pavarësia. Çfarë do të thotë liria dhe privatësia? Po privatësi. Fakti që është ishull dhe mund të shkojë të rrijë qet, si mund të dëshirojë ti. Do në Ibiza. Po flet për vitet e para kur është vitet e para. Në fakt Ibiza, domethënë, mori këtë famën e madhe të jetës së natës, klubeve etj etj, vitet 60-70, ku britanikë dhe gjerman filluan të çonin muzikën pak më elektronike, filluan të çonin pak konceptin e klubeve dhe kështu ishulli nga një vend shumë i qetë filloi të merrte një dimension edhe një popularitet ndryshe nga ç'kishte deri në atë moment. Në ato vite, pra vitet 70, 60-70 u zbulua Ibiza nga ata që donin të bënin qef në Ibiza. Eksakt. Eksakt. Dhe në fakt, ajo që ndodh edhe me Shqipërinë sot, shoh në fakt një lloj paralelizmi në kuptimin që dikur për shembull Dhërmiu kishte kosto shumë të ulta. Edhe Ibiza në fillimet e veta kur filloi të merrte popularitet kishte kosto shumë të ulta. Sot nuk preket me. Ja, sot në Dhërmi mund ta prekësh vetëm detin. Po. Detin e prek shumë lak pa këmbë, del edhe ikën, largohesh sa më shpejt. Pse normale, vetëm parkimi është ja 20-30 euro sot në Dhërmi, ndërkohë që në Ibiza ka
disa ambiente të cilat e kanë full të do ta them më vonë atë si Po mirë, informacion. edhe Dërmiu ke hapësira pafundit. Tani ne po flasim për këto plazhe që kanë marrë Ti parkon në popularitet. llogara patjetër, Dërmiu ka vende pa fund për të parkuar. Po ta parkosh edhe aty sipër. Nëse gjithsesi ka dhe një historik. Vendin që po flasim tani, emri i fillimit, domethënë në fillim kur lindi si vend quhej Iboshim. Iboshim. Ose Iboshim. Hajde japonisht Iboshim. Iboshim, që do të thot ishulli i Besit. Besi ishte Zot. Besi ishte Zot. Zot. Po ka lidhje me Shqipërinë kjo gjëja? Me besën, me besën. Për këtë gjë mund të hulumtoj më shumë. Për në këto momente live do ta kërkojmë, por nuk besoj. Gjithsesi, është mbret i vjetër, Zoti i vjetër. Po, ishte Zoti që shërbente si mbrojtës i shtëpisë, si familjes dhe kështu nga që adhuronin Zotin Bes, vendosën t'i vinin dhe këtë emër, domethënë në atë periudhë. Ndërkohë ka kaluar pastaj nga romakët, nga arabët dhe po, dhe në Spanjë ka ngelur në vitin 1235. Pra morën spanjollët në fund. Si shumë ishuj të tjerë në të njëjtën zonë, duke qenë se ishin pozicione shumë strategjike edhe për të pushuar, jo vetëm për ata që udhëtonin për të shitur apo për të blerë, pra kishin nevojë të merrnin furnizime, por ishte pikë strategjike edhe për të nisur drejt një destinacioni të caktuar. Kështu që të gjithë ishujt atyre periudhave kanë qenë në pushtimin e shumërisë dhe kanë patur pushtues të shumtë, mund të kenë qenë otomanët, mund të kenë qenë në këtë rast spanjollët. Por sot, ky vend ka 160.000 banor gjistej. Autokton që jetojnë aty që jetojnë aty. Dimërver, ndërkohë vizitohet nga 3 milion turistë. Nuk është shumë 3 milion turistë. Të duket shumë 3 milion turistë? Po ç'është ai një shumë? Ne kemi në një javë 3 milion turistë, ta është e gjithë Shqipëria. Po më edhe Ibiza si ka dal boja sa kaq vite. Në fakt, në Ibiza nuk është se i ka dal dhe shumë boja, sepse vipat më të mëdhenj edhe ata shqiptar, po s'bën foto në ato plazhet e bukura të Ibizës me tag me gjona, nuk quhet vere si është vera tipike e shqiptarit. Është pak Ibiza, një tag në Ibiza. Shafleti. Është një tag në Santorini. Po. Është një tag në se kur doli Mykonosi nga Mykonos, po. Mos e me periudha ka qenë. Shpërtheu Mykonosi tash në fillim shpërtheu Ibiza, pastaj Mykonosi tani ku do shohim këtë verë ku do shpërthejmë. Un kam parë që Azia ka filluar është bërë destinacion. Se është larg, jo të gjithë e prekin, jo të gjithë kanë kohë të lirë për të shkuar aq larg. Mirë, ca vende nuk gjithsesi nuk janë për plazh në periudhën e verës. Për shembull Shiko, unë di njerëz të po e them me zë të ulët që mos na dëgjojnë shumë veta, se pa vetëm diku te 1-2 milion njerëz na ndjekin në këtë momente. Ka njerëz që shkojnë në dimër në Ibiza, bëjnë foto edhe me roba banjo. Ua, dhe i ruajnë për verë se ka kosto të ulta, me qëre fjala ke kostoja, si janë kostot? 150 euro kushton avioni nëse ke dëshirë të shkosh në një periudhë standarde, pra po duhet bësh gjithmonë tranzit. Në Ibiza nuk ka linja direkte nga Shqipëria, do të bësh tranzit dhe tranzitet janë në Milano, Rom, Barcelonë, Madrid. Kryqëzimet kryesore që kemi ne, që mund të jetë Italia, Greqia apo edhe shtetet të tjera, Gjermania ndoshta. 150 euro është pagesa mesatare dhe nëse shkoni në Korrigush, që le të themi është Ajka, aty shkon Ajka dhe ka vërtet lek, shumë lek, shkon 300-500 euro, në varësi të kur e prisni dhe sa. Po bën Ajke? Si përfaqësor. Po pak humor tani dhe po hiperbolizojmë situatën. 300-500 euro nëse keni dëshirë të shkoni në Korrigush, është një aeroport modest, ai ku zbrisni, por që kostot janë shumë jashtëzakonisht shumë të larta. Shumë të larta, por pyetjet që lindin më së shumti, a është një vend i sigurt, a ka një kriminalitet të lartë etj. Shqiptar ka, kështu që mund të ndodhi edhe kjo gjë vërtet humorit. Jo, është një vend i sigurt, është një vend që sigurisht kriminalitetin e ka në doza dhe në sasi shumë të vogla në krahasim me vendet e tjera ku ju mund të shkoni dhe të udhëtoni për shkak të se është një ishull dhe duke qenë se është ishull është thjeshtësisht i menaxhueshëm. Duke qenë se është i menaxhueshëm dhe kriminaliteti është pak më pak. Por kjo nuk do të thotë që ju xhepat i lini të hapura edhe nëpër plazhe edhe nëpër diskoteka. Pra kujdesi ndaj sendeve personale si në çdo vend të botës përveç se në Japoni duhet të jetë maksimale. A është se këtë pyetjen e kishim unë dhe Arionis? Po ne di përgjigjem. Po ti e di, jo, po e kishim se tani kur thua Ibiza mendon muzika, qefi, jeta natës, të rinj, grupe shoqërore, a është Ibiza e përshtatshme për familjen dhe fëmijët? Është çuditërisht në fakt kur ishim duke diskutuar. Është patjetër që është. Se do ta bësh familjar një vend. Duke qenë se e hulumtuam thellë unë dhe Ariola pikërisht Ibizën, pam që ka dhe plazhe absolutisht që janë të dedikuar totalisht qetësisë familjare, pra keni rezorte, keni edhe plazhe gjithashtu që mund të pushoni me familjen tuaj, pra me fëmijë, nuk është thënë që në çdo plazh të ketë muzikë të
lartë dhe kostot janë relativisht të vogla, fillojnë nga 10 deri në maksimumi 50 euro shezllonet me çadra me 2 shezllone, kështu që është e aksesueshme edhe për njerëzit të cilët duan thjesht të shkojnë dhe të pushojnë në një vend të bukur siç është një plazh i bukur i Ibicës. Sa moderator që je ti Arion? Se? Po 3 orë, ne kemi 16 pyetje këtu, na mbaroi koha. Ndjes, jepi. Ti biem, a paguhesh shezllonet për shembull, se ka vende si Greqia, po pra 10-50 euro. A kushtojnë tavolinat për të rezervuar në klube? Dhe sa kushtojnë? Po, tavolinat janë me pagesë, dashurish, pjesën më të madhe të klubeve janë me pagesë, sigurisht mund të gjeni edhe klube pak më të vogla ku nuk ka pagesë. Thuaj ekstremin tani. 10.000 euro. Tavolina në Ibiza shkon deri në 10.000 euro. Minimumi Pashishe. Dhe hyrja kushton, kështu që pagoni tavolinën, pagoni dhe hyrjen. Dhe hyrjet variojnë nga 30-50 euro deri në 100 euro. A ka klube me ekskluzivitet? Klube me ekskluzivitet shumë të lartë. Dhe me duhet njohësh gjithë botën që. Po, duhet në për klubet e Ibizës shkohet në pjesën, po do ta përdor gjithmonë këtë fjalinë, sidomos për vendet ku nuk kam qenë. Klube me ekskluzivitet ke mes Tiranës. Eksakt. Pra fjalia është nëse nuk njeh, është e vështirë të hysh në klubet e Ibicës. Pra jo kushdo që shkon në Ibiza, në çdo klub e ka derën e hapur. Ka shumë ky ekskluziviteti që ja u futa aty se un kam. Sepse është Floriri është pak, prandaj vlen shumë. Përveç vlerës së tij si përcjellës e energjisë elektrike, sa atë vlerë ka maksimale nëse është thjesht metal, Floriri, nëse gjykohet thjesht si metal, por nga ana tjetër është pak dhe duke qenë se është pak, paguhet shumë. Dhe ekskluziviteti e bën Flori gjë. Hajde mor se luajnë me psikologjinë e njerëzve. Se luan topi që ke të drejtë. A ka në dimër jetë? Ka patjetër, 160.000 banor, 160.000 banor, patjetër që ka jetë, patjetër që ka spitale, patjetër që ka polici. Pra, Ibiza është një qytet i jetuar 24 në 24, 7 në 7, gjithë vitin. Ju shkoni në Ibiza edhe në dimër, do të gjeni restorante, do të gjeni çdo shërbim i cili është në dispozicion të turistit dhe të qytetarit, sepse ata jetojnë aty. Mund të gjeni edhe Eriona Rusi, rasti e cila vetëm pas pak do të jetë në programin tonë. Është momenti që t'ikim me pak muzikë dhe ta ndjejmë vibe-in e Ibicës dhe do të rikthehemi edhe pas publicitetit me Eriona Rusin për t'na treguar për udhëtimet e saj. Faleminderit Eriona Rusi. Jemi rikthyer në Top Albania Radio me super muzik, ishim me Gigi D'Agostino edhe L'amour toujours. Frëngjishtja jote. Mais je peux parler le français. Un peu, je comprends. Hajde, si e bëm këtë program shumë nga Ibiza në Spanjë. Jam i tepër doni të largoj. Eriona Rusi, mirë se erdhe, shumë faleminderit që pranove ftesën e Trip Topit. Apo do ta ktheni italisht, se ti italisht di më mirë, kështu që. Po, do na Facciamo in italiano questo. Të gjithë që më ndjekni në këtë moment në Top Albania Radio, si në kanalin 10, si ashtu në makinë në këtë moment, apo nga aplikacioni kemi shqiptar dhe po na dëgjojnë në gjuhën shqip dhe vetëm shqip, mbase jo vetëm për Shqipërinë do thosha. Mirë se u gjej një herë, por dua ta them, mund ta them publikisht këtë gjë? Protestoj dhe jam shumë e irrituar, shumë e mërzitur. Ariola Sheu më ka vjedhur partnerin televiziv. Jam shumë e mërzitur. Jo, këtu do ndërry unë, nuk të ka vjedhur partnerin televiziv, të ka vjedhur ish partnerin televiziv. Po pra, ish partnerin. Po pra, tashmë ti je ish. Eksakt, më le vet. Ajo më mori ashtu të vuajtur duke qarë. Të urej Ariola Sheu. E di si doja ta lidhja këtë moment vetëm pak sekonda. Kur je i vogël, zakonisht ai që të paguan ato udhëtimet e para është babi apo mami apo jo. Në far forme pse si ke paguar vetë? Jo, kur kam qenë i vocël, jo. Çanga çunat pa. Ja, e krisha i vocël, ja. Por sot babi dhe mami këtij formati në një far forme janë sponsora dhe duhet i falenderojmë të gjithë ata që na mbështesin. Dhe një nga sponsorat kryesor, ai që ka besuar në këtë format është Alstezo Group, të dashur miq, dhe po flasim për një lider në botën e automotivit, në botën e pjesëve të këmbimit dhe në botën e shpërndarjes B2B. Pra do të thotë shpërndan jo vetëm tek publiku, shpërndan vetëm tek klienti, por shpërndan edhe tek kompanitë të tjera të cilët duan pjesë këmbimi me shumicë. Alstezo Group është një nga distributorët lider në tregun shqiptar me mbi 60.000 artikuj në magazinën e vet, pronto uso thotë italiani, gati për të shitur, gati për të tregtuar. Po, logjistikë e organizuar, furnizim i sigurt, partner afatgjat për ju të dashur miq. Nëse shisni apo doni të blini pjesë këmbimi, Alstezo Group është zgjedhja ideale. Kanë edhe një slogan, unë e kam ndryshuar disi, por slogani i tyre aktual që e kam ndryshuar po se Arioni bën me mendjen e vet. Po, marr përsipër unë. Partneri juaj strategjik në botën e automotivit, Alstezo Group.
Okej, i përshëndesim çuna se janë me vërtet fantastik. Un makinën e çoj aty me thënë të drejtën edhe gjëja më e mirë është që mbaroj punë brenda shumë shpejt. Kjo është gjëja më fantastike. Se zakonisht duhet presësh me, domethënë shumë nëpër servise të ndryshme. Çfarë Eriona e lezetshme që është. Po Eriona, po sa të dua më Eriona. Dhe e ftuara erës kaluar kishte shkuar tek biznesi që ta themi pastaj. Sa të mirë që po rikthehemi te fokus, si shihet. Të rikthehemi ke Eriona Rusi që e prezantuam si moderatore, gazetare, një vajzë bukuroshe, një nën. Po kështu të prezantuam, po shi sa e bukur që jemi Eriona, po ç'të shkon ky model flokësh një herë. Për ata që na shohin televizor, sa ata të radios. Sponsor të rinj apo je duke prezantuar të ftuar? Po e prezantoj se ne e kemi shumë i kesh edhe sigurisht biseda do jetë shumë e lirshme, po ti je një personalitet i medias. Jemi te dekada e 4 të jetës, kështu që nuk jemi më bukuroshe, po gjithsesi. Ti je një personalitet i medias dhe për ne është gjithmonë shumë kënaqësi që të kemi në studio. Do flasim sot për udhëtime. Do njohim një pjesë të Erionës për cilën ndoshta publiku i gjerë nuk ka dëgjuar. Po pra, po që s'kam folur kurrë. Vetëm çfarë publikoj në rrjetet e mia sociale. Vetëm e ftuar kur ftove veten tek Seluan Topi që fole pak për këtë gjë, por që shumë pak. Po. Se ti më intervistove, do ta mbash mend, unë isha emocionuar atë ditë. Fokusi do të jetë udhëtimi. Si nisi apo cili është kujtimi i parë që ke nga një udhëtim tipik apo kur mendon fjalën udhëtim, ku je? Sa vjeç je, në cilën periudhë të jetës je? Kam udhëtuar vonë, do thosha, nuk kam udhëtuar e vogël. Domethënë prindrit nuk kishin mundësi për të flas për të udhëtuar jashtë Shqipërisë. Nëse flasim brenda Shqipërisë, ndër udhëtimet e para, nëse mund t'i quaj, kanë qenë ato në vendlindjen e mamit, pra nga zona e Kolonjës, nëpër ato fshatrat atje që kam një nostalgji të paparë se kam kaluar muajt e fëmirisë të verës në Mollas, janë disa fshatra shumë të bukur në Bejkov. Dhe këto janë udhëtimet e para që bëja fëmijë, por që nuk kam shumë kujtime, copza të vogla kështu që më vinë në memorje. Po udhëtimi i parë jashtë Shqipërisë? Jashtë Shqipërisë udhëtimi i parë kam patur fatin në Vjenë. Mosha? Në Vjenë. Duhet të kem qenë 22-23 Goxha e rritur pas ke qenë? Goxha, po. Nuk edhe dikush e bukur, akoma s'kisha shkelur Kosovën. Dhe pata fatin më çoi ai që ishte i dashurim dhe pastaj u bë burrim. Po. Tash e tha. Shaka. Titulli ja kush e ka çuar për herë të parë jashtë shtetit Elena Rusi. Po pse më Robi ka dhe ishte dashur se, mund të më çoi dashuri, jo, po dhe titulli më çoi dashuri i parë. Realisht më çoi Edi dhe unë domethënë kisha një dëshirë të jashtëzakonshme dhe mbaj mend që kam bër debat të papar me mamin, se mami kishte merak, ne ishim akoma të dashur, pra jo zyrtar, pra jo të fejuar apo ishte ky meraku, do shkoj goca jashtë shtetit. Ishte merak se në aeroport ai polici thotë, e ke burti këtë? Jo, nuk e kam. Po shikoj. Ktheu mbrapa. Tani ca gjëra atëherë, jemi një çik, po flasim kemi vitet 70 apo jo? Më bash të keq, nuk jam aq e vjetër. Po flasim 90-ta? Jo, mort, 83 jam unë, prit tani, avash. Me qenë fjala ju të dy jeni moshatar? Jo, jam pak më e madhe se. Pak më e madhe se. Shi nuk e thot moshën. Pse ke kaq merak? Te dekada 4 jemi të dy. Thash pak a shumë. Ai kënaqet. Okej. Kur i thonë që ngjani vogël. Viti 2004-2005, mbase nuk e mbaj mend fiks. Di vetëm që ka qenë udhëtimi im i parë, s'kisha dal kur jashtë Shqipërisë. E ç'a kujton? Dhe ka qenë Manice. Nuk e di, jam mahnitur. Në kuptimin e plotë kam qenë si një fëmijë. Unë xhanëm jam si fëmijë sa herë që shkoj diku jashtë në një vend që nuk e kam parë më përpara, unë bëhem si fëmijë. E ka dashi këto, e ka tipike, kam përshtypjen që ne emocionohemi në mënyrë shumë genuine dhe shumë dashi përgjigj ata që se njohin është shenja e saj horoskopit. Pikërisht. Në këtë kuptim dashi pse kush se mund të jetë një element i ri dashi e ka kështu. Dashuri. Po dashi, po. Zbulohet emri. Po tani sim nga avioni, frik, jo frik, kuriozitet. Never, kur s'ka pasur. Shiko, dalim pra të dashi. Dashi s'ka kur frik, dashi emocionohet dhe un kam bër aventura. Dashi ka frik, tu ndje keq tani për shkak. Jo, realisht kam pasur kur frik për të bërë aventura, për të bërë gjëra që disa mund t'i konsiderojnë të rrezikshme. Për shembull, me që jemi të udhëtimit, po mbase mund ta cekim një moment tjetër. Un kam udhëtuar tek Pull Tërnatën nga mes Ukrainës. Si me çfarë? Tërnatën me tren. Ashtu. Vetëm. Kishte njerëz tjerë, ishte njerëz që nuk i njeh, nuk e kam iden. Un vetëm dhe kam qenë. Pas pak të? Po, rrim te Vjena, konsumojmë Vjenën. Shpejt Vjenën.
nuk di, çfarë bëre vizitën tipike në Vjenë, bëre atë fotografinë para katedrales. Po patjetër, edhe kam dhe një foto të tmerrshme si sua dërgova harova, një foto të tmerrshme, po jam me ca flokë të tmerrshme aty dhe kam bërë dhe kështu si tamam si fëmijë, domethënë. Jam kënaqur shumë. Çfarë të bëri përshtypje? Gjë e parë kur e krahasove atë lokacion për herë të parë jashtë Shqipërisë me vendin që sapo le, me Shqipërinë. Rregullësia dhe përpikmëria e trenave dhe e autobusëve më duke i pabesueshme kur thoshte te tabela që autobusi apo treni do vinte në orën 6 dhe vinte fiks në 6. Eksakt. Dhe mua në Shqipëri nuk të përcaktojnë ditën, po kështu si orar është, vjen 6, po cilës ditë nuk ka problem. Të betohem jam mrekulluar, thosha nuk ka mundësi. Rria te stacioni dhe madje një herë mbaj mend që rria me Edin aty dhe i thosha dgjoj. Unë dua të rrim dhe mos ta marrim këtë autobusin që të shoh. Edhe ai po. Gazetarja, ta vërtetoj me empirike. Ta vërtetoj që është vetëm ky që erdhi në orar apo të gjithë vinë në orar. Pritëm 10 minuta të tjera, 15 nuk e mbaj mend, që të shihnim nëse dhe ai i radhës vinte në orar. Sa pas ka dash ai burr Mirion. Po ishin të rrimë. Shpresoj të do akoma. Ishte periudha e parë, Po se ti e ke testuar më 15 minuta. Moj ti. Dhe domethënë përpikmëria, pastërtia, rregullësia, gjelbërimi, gjëra që në fakt vazhdojnë të më manisin në shumë vende të botës, ta them sinqerisht. Po mirë, nëse do të pyesnim ty, kush është destinacioni jot i preferuar që ti e ke vizituar dhe ke pas një emocion ndryshe ndoshta nga vendet e tjera? Italia. Për shembull kur kam shkuar në Rom për herë të parë, nuk e di domethënë. Nuk e di, ka një impakt Roma, është edhe mua më ka ndodhur në Rom, që nuk di të ta them. Është madhështia ndoshta e historia, madhështia. E Piazza Italia sidomos. Njerëzit ka një vibe aty që kam përshtypjen rezonon me ne shqiptarët. Ma ke faj, ma daj, janë të gjallë. Janë gjallë. Siç jemi ne. Ne jemi shumë të gjallë, jemi sanguin si popull. Plus edhe kultura jonë na ka lidhur shumë me Italinë. Kjo është e vërtet. Gjuha e parë që kam mësuar e huaj nëpërmjet televizorit që italisht ka qenë. S'kam bërë kurrë shkollë dhe flas shkëlqysh. Po atje çfarë të bëri përshtypje në Itali? Çfarë nuk të bën përshtypje në Itali? Domethënë ti dhe vita për të parë Italinë, ëh. Domethënë ti Eriona edhe sot që ke udhëtuar kaq shumë, se ke qenë në destinacione edhe të veçanta, ti prap Italinë më veçon? Edhe Greqin. E kam vizituar shumë edhe Greqin. Prap turi. Ne duam të çojmë gjokun e tij. Ka një aplikacion, besoj e dini që është një BIN aplikacion, pra që tregon domethënë që ti pikat ku ke qenë vend ku ke qenë. Edhe kur po e shija, nga që më that që do vija dhe kur po e shija mbrëm u kënaqa se kam qenë në 15 shumë pak e di 15% të botës dhe 15 që kthehet, po. 24 vende të botës. Ke qenë në 24 vende të botës. Janë shumë, nuk janë pak. Dhe domethënë kemi një personazh që ka qenë në 24 vende dhe ne e pyesim kush janë më të veçantë dhe Eriona thot Italia dhe Greqia. Është veçantë. Kam një. Ne na janë bërë si golemi. Thua ti të veçantë. Okej, janë bërë si golemi. Shiko, na dojnë gjëm. Ç'është veshuri shkret. Në gjë golem, në gjë rom. Tani të veçantë. Unë fakt pyeta për emocionin dhe drejtë Roma. Më të veçanta, por lidhen me punën është West Bank, është bregu perëndimor. Okej? Është Palestina. Edhe aty ka qenë si gazetare. Aty kam qenë si gazetare. Kjo foto që po shohim tani këtu është, mos gabojmë, është jashtë muzeut të Mahmud Darwish, që është poeti më i madh dhe më i njohur palestinez. Edhe i konsideruar dhe si poeti i luftës. Për ata që na ndjekin nga radio, Eriona është brune aty. Po, aty jam brune dhe komplet ndryshe. Ka qenë një udhëtim breslënës, domethënë që kam shkuar nga Izraeli dhe më pas kalova në Palestinë, në pjesën e territorit të Palestinës. Për mua ka qenë breslënë sepse lidhet me punën dhe lidhet me faktin që unë e njoh goxha mirë konfliktin izraelito-palestinez. Kisha raportuar, shkruar për vite të tjera, por kur ti je aty dhe kur ti sheh se si realisht preket jeta e njerëzve nga ky konflikt, nga kjo luftë e vazhdueshme që ka marrë jetë njerëzish, por ka shkatruar dhe jetë njerëzish, dhe un kam njohur pafund palestinez dhe izraelit. Njerëz mrekullueshëm nga të dyja palët dhe është për të ardhur keq, ata dy popull duhet jetojnë në paqe siç kanë jetuar. Siç edhe thonë edhe vet shumë izraelit kanë jetuar për qindra regjia për këngën, nuk mund ta dëgjojmë këngën se në këtë moment jemi duke diskutuar, po është Erbalmeta, po që ka dedikuar, po. Vazhdoj, domethënë nuk kam gjithë këto ditë që vetëm dëgjoj pafund dhe nuk di çfarë fuqie e jashtëzakonshme e një artisti që bërtiti atë që politika italiane zguxon as ta përmend. A mendon se fakti që ke qenë e ke prekur live ato territor e kupton më mirë këngën? Dhe ja vlerëson fjalët për gjithë ata që s'e kanë dëgjuar, ju këshilloj të shkoni në këtë moment ta dëgjoni. Unë e kisha gati të pamundur ta dëgjoja pa lotuar këtë këngë. A duhet vallë të jesh të shkosh në Palestinë për tu tmerruar nga masakra dhe vrasja e fëmijëve që e pa gjithë bota me sy? A mendon se pikërisht titulli i këngës flet për këtë
fatkeqësi të madhe që po na ndodh që jemi ftohur, nuk kemi më emocione. Patjetër, po, e tha dhe Ermal Meta, mos gabojmë në një intervistë dëgjova pra mjafton një lutje për të non basta una preghiera per non pensarci più. Pra nuk mjafton një lutje për të mos e menduar më. Edhe kishte një frazë shumë interesante, më pëlqeu, tha, jemi bërë tha, domethënë njerëz të cilët bëjmë scrolling dhe në një moment shohim fëmijë të vrarë, të masakruar, pastaj kalojmë te këngëtari, pastaj kalojmë te qend, pastaj kalojmë te vërtet. Jemi bërë të pandijshëm. Shiko, unë nuk dua të zgjatem te konflikti edhe te lufta dhe çfarë ndodhi në Gaza. Edhe pse më pikon zemra dhe e kam thënë, do ta vazhdoj ta them. Për çdo vend të botës. Për çdo luftë. Për çdo luftë, për sa kohë vriten njerëz pafajshëm, unë do jem gjithmonë duke thënë që stop, nuk mund të vriten fëmijë. E kupton? Nuk mund të vriten qenie njerëzore, po fëmijët mbi të gjitha. Por domethënë nuk di, a ka turp më të madh për gjithë botën. Bota e pa çfarë ndodhi, edhe ne vazhduam jetën. Ne e pam, ishte live, më ndodhi live, se nëse flasim për Holokaustin, shumë kanë thënë që nuk e dinim ç'do ndodhte, dhe realisht shumë vite më vonë u treguan masakrat e tmerrshme, se çfarë u kuptua çfarë kishte ndodhur. Po kjo ndodhi live. Dhe ti për këtë arsye, për këtë lloj qasje që ke ndaj këtij territori, shkove fizikisht për ta parë. Po, unë shkova bëra një dokumentar, në fakt më kishin ftuar dhe bëra një dokumentar dhe doja të tregoja, kam qenë në Jeruzalem, kam vizituar Betlehemin, kam qenë pikërisht tek kisha ku ka lindur Jezu Krishti, kam prekur atë yllin, pikërisht vendin ku ka lindur Krishti. Domethënë ka qenë jashtëzakonshëm. Shpirtëror, ëh, ka qenë udhëtim shpirtëror, historik, më duhet të lexoja pafund. Unë e pranoj që në atë kohë po flasim shumë vite përpara, mbi ishte një udhëtim ama që lidhej fort me punën, me pasionin tënd, por dhe me dëshirën për ta dokumentuar atë që ti po shije live. Po, për të dokumentuar një realitet që nuk ishte ky realiteti sot, më shumë ndryshe, shumë i qetë, shumë ndryshe. Ishte më paqësor në ato momente ku ke shkuar. Pavarësisht se kanë ndodhur shumë gjëra dhe domethënë kishin ndodhur dhe shumë gjëra, por edhe shumë konflikte dhe shumë vdekje, por ishte komplet tjetër realitet dhe tjetër situatë. Të lutem Eliona, duke qenë se është një temë që ty të prek shumë, do doja që të jepni minutazhin që meriton. Ne shkëputemi për pak me një këngë dhe publicitet dhe rikthehemi dhe vazhdojmë pikërisht të kuele. Patjetër. Dhe ndërkohë që ne po ndiqnim publicitetin edhe muzikën fantastike të Ermal Metës, që pati një performancë dhe ka qenë një sensacion në fakt, edhe teksti i këngës preku jo vetëm shqiptarët, po të gjithë, absolutisht për Sanremo. Ky Sanremo mban emrin Ermal Metës. Dhe është për mua. Ky dhe një 3-4 tjerë që kanë kaluar. Jo, po se vërtet i bën temat që prekin, domethënë shoqërinë. Ermali prek godet kaq fort, kaq bukur për tema sociale. Jep mesazhe kaq të forta, edhe për mua duhet të frymëzohen shumë edhe artistët shqiptar. Boll vetëm me balada dashurie, më la të lashe etj. Ose vrava e preva, ose domethënë ose ku diun të lagi me shampanjë etj. Pa dashur të ofendoj apo ku diun. Kënd shumë të bukura janë dhe shumë të bukura. Ka plagë sociale Shqipëria sa të duash për të menduar dhe për të bërë tekste të mrekullueshme. Të desha të them. Rikthehemi tek fokusi i emisionit që është udhëtimi, kalojmë dhe tek Ukraina dhe aty ke shkuar për të udhëtuar jo vetëm për shef, po edhe për punë, ti bën bashkë të dy gjëra. Jam. Ti jam nona për këto gjëra. Ukraina në çfarë periudhe, më fal? Po flasim kam shtëpinë 7, jo. Okej. Mirë. Jo këto 4 vitet e fundit jo. Kur u zgjodh Poroshenko ishte fundi i revolucionit portokalli. Domethënë sheshi Majdan Bajmund ka qenë akoma me disa prej çadrave, po kishte fundi i revolucionit, u zgjodh Petro Poroshenko president dhe unë po ju them shfrytëzova. Vitin e mban mend? 2010 kishte hyrë në lojë, 2000. Po. Tani jam keq me datat. S'ka që kemi ChatGPT ose ata që pranë ndjekin e Google-in. Di vetëm që ka qenë super udhëtim. Unë shfrytëzova një ftesë nga disa miqtë e mi që bashkëpunoja me një organizatë që bënte monitorimin e zgjedhjeve dhe shkova në Lviv, që është në qytetin në perëndim të Ukrainës, aty ku ata që kanë ndjekur gjithë luftën Rusi-Ukrainë u pozicionuan në fakt të gjithë mediat ndërkombëtare. Ishte qyteti më i sigurt gjatë gjithë luftës. Dhe shkuam atje, ndoqëm procesin e zgjedhjeve dhe mbasi mbaroi procesi thash, domethënë, bëra punën për cilën më kishin ftuar dhe thash stop, tani unë do bëj gazetare. Dhe ndërkohë kisha folur me një djalë në Kiev dhe i thash do më ndihmosh, ishte kameraman, dua të bëj xhirime dhe të bëj. Të cilin e kishte kontaktuar në Facebook, nuk e njihte. Po, në Facebook nuk i njeh fare. Wow. I çova një 10 mesazhe personave të ndryshëm. E stalkeroj praktikisht. Ky më përgjigj, i thash dua të bëj një reportazh. Po, do bëj një reportazh, shkova dhe bëra në Kiev reportazhin. Dhe udhëtova nga Lvivi, kush e di hartën, nga Lvivi tërnatën përmes Ukrainës dhe shkova në Kiev, tek pull vetëm natën, gjithë natën. Dhe ishte nga një anë emocioni pa përshkrueshëm dhe po ju them vetëm kaq, kur kam mbritur atë mëngjes në Kiev kam qarë si fëmijë. Për shkak të? Se më duke e pabesueshme, se e kisha ndërruar të shkoja ta shija Kievin.
edhe Ukrainën. Po sepse unë kisha raportuar pafund për revolucionin, Pra, lidhej prap portokalli, me- për zhvillimet. E kupton kur ti flet kaq shumë për një vend, po se ke prekur kur. E she, po. Dhe kur arrit aty, E di, se kur shkova në Japoni ndjeva të njëjtën gjë pikërisht, edhe kam qarë vazhdoj si të fëmijë. ndjej të njëjtën gjë. Sinqerisht kam qarë si fëmijë dhe emocioni pa përshkrueshëm. Bëra dhe reportazhin, njoha njerëz të A u thonë njëherë mrekullueshëm. për qefti? Patjetër, Tani do ndalemi ke qefi. po, Për shembull vetëm ti punën, Eriona, mikson me je punën njëri kjo. që të pëlqen të udhtosh me makinë, të pëlqen të udhtosh të bësh aventura, hiking, nuk e di, backpack, apo të pëlqen avioni, komoditeti, çfarë Po tani ka çfarë vende lloj që janë shumë larg dhe duhet udhtare je avionin. je? Në Amerikë nuk shkojmë dot me makinë për shembull. Po më pëlqen makina, por duke qenë se probabiliteti i aksidenteve është më i madh tek aksidentet rrugore se sa ato ajrore, preferoj avionin. Pra bën zgjedhje të zgjuar. Po, vdes Të për pëlqen aventura. rehatia? Jo. Unë edhe Okej. kur shkoj me pushime, pra pushimet e verës, që shumë njerëz edhe me drejtë duan për shembull Qetësi. atë resortin, atë plazhin dhe të qetësohen aty dhe të qëndrojnë aty, unë dua vetëm të shëtis dhe të eksplorosh. të eksploroj. Çfarë energjie pas ke pas? Pra, shkova në Bodrum për shembull, një nga destinacionet, shkova në Bodrum, thash unë nuk do rri te resorti. Resorti ishte i shkëlqyer, shumë i bukur, po unë s'mund të rri këtu. Mora anije, Po pse shkova shkove në në Bodrum Kos. atëherë? Po, Bodrumi doja ta shija, po doja të Okej. shija ndërkohë dhe Se ka dhe një familje me Po, vetë. po, e vërtet. Pash qytetin, pash zonët historike, eksplorova, pastaj mora anijen, shkova Cila në ishte Kos. pjata tipike e Kosit? E Kosit? Tava. Se mbaj mend. Kosi ishte për ata që nuk e di. Kosi, Tava. Me e them çik me çiku mor. Mirë, dakord, po për t'ia thënë publikut që po na dëgjon, Kos është një ishull i vogël Është grek. spektakolar, që është Po, përballë Turqisë. Por po. që është përballë dhe shumë afër me Bodrumin dhe është destinacion që e preferojnë shumë ata që shkojnë në Bodrum, Ka domethënë. bëj Sa mendje, zgjaste po. udhtimi? Kam përshtypjen një 2 orë, jo më shumë, 2 1 orë orë. gjysmë 2, mos gabojmë tani, se Po sa aty janë ishte shumë- që ishte bërë pra, një shumë reportazh afër. për fëmijët Jo, të braktisur në Kos. Do e kisha bërë, më beso, po aty Dhe jo, qau. eksplorova. Aty eksplorova, u knaqa, shijova ato plazhe të mrekullueshme. Kishte një diferencë me çka kishe parë më përpara? Bodrumi ka vibe më shumë Jo, po mendoj europian se sa Kosi. turk. Kosi kam parë Greqi pafund, unë, kështu që Si është ishte Greqi, risi, është po. Greqi. Është Greqi dhe me thënë të drejtën, mua Greqia nuk më ka zgënjur kurr. Po Për shkak Sepse? të, për shkak. Për dy forma të ndryshme. po. Atëherë, për shkak të çmimeve shumë të mira, me thënë të drejtën. Këto foto që po shohim Greqia? Po, janë Okej. Në Kos. Ata Jo, që na këto janë ndjekin në në Kalkidiki. radio i Koste, shohin në ke parasysh? YouTube. Ato janë në Zgjedhjet Kalkidiki, dhe po, në Okej. Kalkidiki, po. Kjo është një nga një udhëtim ani, ndërsa kjo këtu tani që duket se jam Të që po shumë qesh e re, me- po që jam është shumë e re. ndonjë plazh Ky është me rë, udhëtimi po. im i parë në Kalkidiki në Greqi. Po flasim këtu e mbase 12 vjet përpara. Wow, ke qenë këtu 12 vjeçe. Jo, sa mirë do ishte. Ka qenë hera e parë. Greqia nuk më ka zgënjur, pse? Çmimet shumë të mira. Shërbimi super. Shërbimi, shumë i mirë, nuk po them super, po shumë i mirë. Super do thosha për Turqinë. Okej. Për mua Turqia e ka par excellence për shumë gjëra, domethënë, dhe Më të mirë, pabesueshme, për më ata që të s'kan mirë, po. frëngjisht, Po Greqia ka një vibe që nuk e di më pëlqen shumë. E dyta, Pra ti do të shkosh në një vend që Po ka se dhe ata janë komoditet, njerëz të kosto të gjallë. ulta, kosto të ulta. kosto, jo të ulta, Jetë kosto e gjallë. Arioni, kosto racionale. Jo të paguash për një sallat domate 5000 lekë. Pse mo çaka, unë i paguaj me qef 5000 Jo, lekë. nuk i paguaj. Jam Po dhërmi vi keq. apo jam në Imar apo jam sorry. në Dhe më pëlqen shumë Shko fakti në Golem, shko në Ti Eriona si me qenë nga Gjirokastra me gotë. Jo, s'ka lidhje, nuk ka lidhje. Shiko, unë jugun e dashuroj. Unë pushimet për shumë vite i kam bërë aty Livadh, Borsh dhe i dua shumë këto dy fshatra dhe domethënë Që mbeten shumë ekonomike. Edhe shumë të bukura. Po, dhe shumë të bukura. Jugu, domethënë unë e dashuroj gjithë Shqipërinë, po për sa i përket plazhit, preferoj jugun. Po ti për preferuar, preferoj jugun. Po ka ca vende dhe ka ca zona që janë çmime jo të papërballueshme, nuk është çështja aty. Më duket që është rake. Nonsens, pra, janë pa sens, nonsens, pa sens. Nuk ka sens pra, nuk ka kuptim. Ti po tallesh me mua. Nëse ti më merr 100 euro për një shezllon, për 2 shezllona dhe një çadër, Po mirë, bëj një pyetje, unë ti 100 euro Po, për shezllon, ku do ta paguaje? Që do ishe e gatshme, do thoshe spotale. E pagova vetëm një ditë në Ibiza. Ja, e shet të mos e Eriona që ka Ibiza më e mirë se Dërmiu. E pagova, Ibiza pse më e mirë se Dërmiu? Ose se Borshi. Tani, janë të ndryshme nga le të themi relievi etj ku diun uji, ngjyrat etj. Për shembull ngjyrat e Do ta lidhësh me çfarë ofrojnë, besoj. Po. Ibiza, pastërti, qetësi. Nuk kishte në asnjë vend të Ibizës që i rash kryqe tërthor, sepse unë lëviz, unë çdo ditë bëj nga 2 plazhe të ndryshme, minimalja 2 plazhe të ndryshme, eksploroj. Po ti pushon, po. Po Pushoj, këto pushime, po okay. 2-3 orë pushim Po. boll është. Po. Shko te plazhi tjetër, dua të shoh sa më shumë. Nuk dëgjova, po një vend që të kishte Të muzikën e lartë edhe pse ishte në Ibiza. pikërisht. Në asnjë vend, në asnjë vend. Klub patjetër 12 natës, po
po te klabi, ta ajo zona e përcaktuar, ndërsa gjithë pjesa tjetër një qetësi, një pastërti, një rregullsi që çfarë të them. Po nuk dëgjova një burim Arioni, të betohem Ariona. Ose s'ka makina me motor. Si mos ka makinë, me makinë isha vet, mo të betohem. Me makinë me qira isha vet, po një burim. Po mirë, ti si shqiptare I bie një herë buris, të thoshe që jemi aty. Po, dëshirash në një moment. Çfarë të bëri ti të përshtypje? Më bëri përshtypje fakti që ishin manjak të ruajtjes së natyrës, në ç'kuptim. Sa bukur do ishte të na ndërprisje të fjala ishin manjak dhe ta ndërprisin me publicitetet dhe me këngë, po janë manjak të ruajtjes së natyrës. Manjak në kuptimin që pra e duan lokalitetin e tyre, duan vendin e tyre. Ore nuk prishej asgjë aty, edhe shelg, ato m'fal, si quhen, jo shelgjet, m'fal, se u një bimët. Jo mora ato që nxjerr deti, more se të më iku. Leshterikët, faleminderit se më iku fjala. Edhe leshterikët që nxjerrin deti. I bënin xhanxhan ata. Ore I linin aty, nuk I merrnin, nuk I pastronin, I linin në mënyrë shumë natyrale. Ato gjë e mirë apo gjë e keqe? Tani unë nuk e di, po them që ishin shumë manjak të mos prekësh, të mos e cënosh natyrën. Le ti të shkure, ashtu shkure. Bravo, e kishin ruajtur. Por muzika që bëhet në Ibiza do dëgjohet edhe këtu në Top Albania Radio me këngën More Than You Know, po edhe me publicitet do të shkojmë për të rikthyer pas pak dhe për të vijuar bisedën me Erion. Çdo na thuash për Ibizën, për kostot e tjera, vetëm pas pak. Sa të duash. Jemi rikthyer në Top Albania Radio për gjithë ju që sapo na jeni bashkuar. Jemi në Trip Top me Arion Muçën, është Eriona Rusi e ftuar ajon dhe unë. Dhe Ariola Sheu. Shumë që ma kurseve, s'është ciklesh me energji emrit Ariola. Ariola Sheu, për gjithë ata që nuk e dinë, çdo të diel nga ora 18 deri në orën 20 jemi live duke ju treguar prodhimet më të çmendura, ndoshta të qeta, ndoshta të bukura, ndoshta të vështira, së bashku me të ftuarit, po pse jo, edhe me një destinacion tipo. Kështu kemi vendosur edhe sot muzikën që po dëgjoni, e kemi të qëndisur rreth e përçar Ibizës, që ishte një nga destinacionet e Eriona Rusit. Tani në cop buk do hamne sot apo? Është e vërtet, falenderojmë. Në rastin e parë falenderuam mamin me Alstezën, në rastin e dytë falenderojmë babin në këtë rast. E kam fjalën për sponsorin ton, sepse duhet ta dini, ata që na mbështesin, na japin vërtet mundësinë që të jemi këtu të transmetojmë këtë program kaq të bukur. Dhe në këtë rast duhet të falenderojmë restorant Kalaja e Prezës. Është ai restoranti ku shkon për në aeroport në të majt? Po, që është nga aeroporti, balkonin e bukur. Po ka pirë kafe kam përshtypjen. Ja, të ftuarit tan janë të papari, kanë prekur. Arioni ti dark, Ariona, çfarë kafe? Jo, dark s'kam brëm, kështu që do maja përshtyja. Më lejo atëre ti falenderoj meqense ti e di që është vërtet një restorant shumë I mirë. Restorant Kalaja e Prezës, fare pranë Tiranës, ju ofron shije autentike shqiptare të ndërthurur me histori dhe peizazhe unike. Nëse kërkoni cilësi dhe qetësi dhe për ju dhe padyshim edhe për familjarët tuaj, ky është destinacioni ideal. Restorant Kalaja e Prezës. Hahet mirë, hahet tradicional, pamja shumë e bukur. Mund të organizoni edhe evente, po më thanë jo më shumë se 150 veta vallai se mund të bëhet kur bëhen shumë bëhen vërtet shumë. Po afron ditëlindja ime, do flasësh një çik që të prenotojmë? U krye, iku. Në prill e kam Ariola, që ta dish. Po ti na premtove që do na çoje në bari me. Në bari? Në bari do shkoj Trip Topi javën tjetër. Kemi ja 3 vjet që kemi bërë një plan. Do vi unë atëherë. Jo, kam gjatë xhiruar, është shumë putat e bukur. Kam bërë një food tour në bari. Tani që ta di dhe publiku, neve kemi një grup që jemi ne të tre këtu, kemi dhe ishat dhe aktualet, kemi dhe Julkën edhe Albanin. Po, Alban Musën. Po, edhe kemi një 2 vjet që organizojmë një udhtim jashtë. Po, e mendojmë, domethënë e organizojmë në mendje, po akoma s'është realizuar. Përcjellim atë barin, të shkojmë 24 orë, të shkojmë 12 orë. Unë kam shkuar, nëse doni ju drejtoj unë se ishte shumë bukur. Unë kam kaq kohë që kaq kohë që I lutem të më marrin në Japoni, po gjithsesi. Po flasim për udhëtimet, e lam tek. Po dhe ti që ke pa qef dash ke Japoni. Po, sepse Azin nuk e kam prekur. Nga të gjitha kontinentet Azin dhe Australin. Janë 2 kontinente. Se ku ka qenë përpara se të kthehemi tek Ibiza? Ku ka qenë vendi më I largët që ke qenë? Shtetet Bashkuara të Amerikës besoj, po, në Amerikë. Kam qenë disa herë. 14 orë sa zjati. Po varet më nga se si mbaj mend të tranzitet tani, po. Po një 10 orësh minimumi ka zgjatur. Patjetër. Herën e parë kam përshtypjen kur u zgjodh Trump herën e parë, se është shumë e bukur nga që unë shkova. Po pra për punë më. Jo, kësaj radhe nuk ishte vërtet 9 vjet përpara. Kur ishte ishte fushata elektorale, jemi ftuar nga Departamenti I Shtetit ja tek e shihni, jemi një grup gazetarësh nga gjithë bota, jemi një grup dhe isha edhe unë nga Shqipëria, e vetmja nga Shqipëria. Ka qenë një eksperiencë e jashtëzakonshme të njohësh njerëz nga kultura kaq të ndryshme nga njëra tjetra, nga të gjitha vendet, nga shumë vende të botës, ishte amazing, jashtëzakonshme. Dhe ajo që ishte funny, domethënë për të qeshur pak, por nuk bëri shumë bujë, më vjen shumë inat që s'bëri bujë, do doja të kishte bërë pak më shumë bujë. Un kam qenë ndër të paktët njerëz ose se mund ndoshta I vetmi, jo ndër të vetmit, po 2-3 numëroheshin
që erdha dhe thash publikisht fiton Donald Trump dhe të gjithë më thoshin ti jep budallaqe, çe fut kot, ti jep budallaqe. Ore fiton Donald Trump, e dola dhe publikisht në një intervistë. Unë kam qenë ajo kategoria që thosha ti budallaqe. E di, po unë e kisha nuhatur nga fushata elektorale atje, e nuhata që do e fitonte. Si ishte aroma e natës së mbrëmjeve në Ibiza? Në Ibiza, shiko, unë duke qenë se isha familjarisht, nuk është se shkova shumë për aromë familjarisht. Po, në Ibiza isha qenë ti. U qyqe për një familje kam unë burrin dhe gocën. Mendova me vjerira, me kështu, po. Me motora, me ku e di unë. Jo, me familjen e ngushtë dhe të vogël, edhe duke qenë se vajza familja Bërtham. Po, familja Bërtham është minorene, nuk mund të shkonim në klabe. Do donim shumë, po në klabe të mirëfillta nuk mund të. Vetëm, po mirë, ju nga gjithë destinacionet për familje thatë ku shkojmë, ku shkojmë po. Në Ibiza. Po ç'kemi se do shkojmë prapë. Do shkoj goca do bëhet 18 edhe. Ne në Ibiza, na e trego pak. Po nuk e di, kisha dëshirën, kisha parë ose kisha dëgjuar dhe shumë njerëz që e vlerësonin. Jo, unë nuk shkoj për Instagram në pushime, Arion. Unë nuk shkoj të eksploroj vetëm për foto Instagrami, më beso. Gabim? Jo, fare, përkundrazi. Dua ta shijoj, dua të kënaqem, pastaj pse doli ndonjë foto e bukur nuk është keq, absolutisht. Tani, me që po përmendim pak përpara publicitetit, avantazhet. Ju besohet që ditën e parë jemi ulur te lokali afër hotelit. Po si e zgjodhe njerëz, si e zgjodhe? Që me booking edhe me internet. Jo, e kam fjalën pse Ibiza. Doja ta shija. Ti. Po, një destinacion që se kisha parë. Ishte dëgjuar të rinj që flisnin për këtë gjë dhe thava, hajta shoh. Po Ibiza nuk është vetëm klabe, e keni shumë gabim, ka plazhe të mrekullueshme, ka vende fantastike, është Formentera që është ishull i vogël shumë afër Ibizës, që është një mrekulli, një ndër 10 plazhet më të bukura të botës. Ka kaq shumë për të parë. Gjithë vipat Leonardo DiCaprio. Po ka kaq shumë për të parë. Kendall Jenner. Tani po thosha, ditën e parë, pim një kafe. Ju besohet kemi marr një birë, se e mbaj më shumë mirë, po vjen naçi s'kam ruajtur faturën. Jo realisht, një birë e vogël, një cappuccino, një ujë dhe një croissant i vogël. Ta them. Sa kushtonin? Më thuaj. 13 euro. Fiks 13.5 euro. Si e unë bak të bast. Ju betohem e ka marrë atë faturën dhe thash asgjë qeshe besoj. Qesha dhe më duke i pabesueshme. Jemi në Ibiza, thash, dhe ajo zona turistike, ne ishim Buzdetit, lokal i vogël shumë i bukur Buzdetit. Ne zbulove që ishin Kalkidiki prap. Jo, isha në Ibiza, qetësia, rregullsia, nuk janë kështu njerëz të dehur në rrugë që thënë shishe. Tani unë nuk isha në 5 të mëngjesit në rrugë, tash mbas edhe në 5 të mëngjesit mund të ketë një të dehur. Ibiza përshkruhet kështu pak kaotike. Unë jam kënaqur, e kam shijuar pafund dhe gjëja më fantastike, 90% ose 95% e plazheve publike. Uleshe ku të doje. Dhe ditën e parë ne blem një çadër. Edhe uleshim ku të na donte qefi, pavarësisht se ndonte që dikush të ulej ngjitur, padyshim. E rëndësishme është që ti ulesh ku të doje. Funksionon nëpër plazhe për ata që se din. Ke edhe njerëz të tjerë, po, ke edhe njerëz të tjerë. Këtu s'ke plazhe publike. Këtu ke 5% plazh publik, 95% e ke privat. Ky është ndryshimi i madh. Por do ti që s'na vjen dhe aq ke kur shtrihemi kurrizi nëpër ato shezlone. Unë kam qenë Ariola është vajzë e komoditetit. Pra do udhëtime komode, nuk intereson. Ka momente që dua komoditetin, e dua, ka momente. Por po të them për shembull një nga kujtimet më të bukura që kam në Skiathos, një nga ishujt më të bukur që kam parë deri tani të Greqisë, të Greqisë, është shkova në Skiathos dhe përveç se gjetëm dhomën kështu lir fare, pa pyetur fare, 40 euro nata. Me Buzdetit e kishte detin 3 hapa. Pra pengohesh edhe bien det nga balkoni. Kuptohem, nga balkoni ti zbrisje 2 hapa ishte deti. Kjo është për shembull kam përshtypjen në Greqi është, por nuk e di nëse është në Skiathos apo jo. Gjë fantastike ishte që shije njerëz turist nga gjithë bota, thjesht një backpack, një shishe ujë, një libër dhe një peshqir. Kaq duhet për plazh dhe ti eksploron dhe shëtit pafund. Ne gjetëm një tip si t'ja prishësh mendjen Ariolës mos të shkojnë në këtë vend. Jo, edhe për hije Ariola. Jo, nuk ja prish. Sa për hije zgjodhëm një pemë. Nuk morëm fare çadër. Shiko, je ti aventuriere, se nuk janë të gjithë kështu. Unë për shembull kur plazhin e thjesht, mundësisht që ti jeti qet pa njerëz shumë, ndonjë ke parasysh ndonjë kështu parajse vogël, ndonjë xhep i vogël, ftes për këto vende. Mbaroj. Hap librin dhe s'dua të shoh njëri me sy. Kur e kemi diskutuar me Ariolën për të shkuar në Japoni dhe së bashku që kemi fol, i thash që udhëtimi do jetë me backpack, më tha, Gjapo vi për ty tha. Po kujto pak në fund të tregoj ëndrën në fund, do ta mbyllim me këtë temë. Unë nuk jam për show, por jam për ati. Edhe unë nuk dua të kem afër njerëz. Është rebutë, rëra shtropeshirin edhe rahat. Po mirë, ju u Shqipërisë kemi edhe një blok tjetër. Jo, dakord, po më kujtua për ëndrën time të jetës. Çfarë dua unë, domethënë ëndra ime e jetës. Po njëherë. Ke një ëndër ti? Ta. Ëndra më e madhe e jetës. Ta them tani? Po thuaj. Se kam gjëra të tjera për në fund të bukur besoj. Kur të dal në pension dhe do dal shumë shpejt, nuk do pres pensionin që moshën në pensionit, do dal shumë shpejt. Edhe nga mosha nuk është sa mosha. Po, aty afër pensionit jam.
Jo, do dal më shpejt vërtet, do t'ja lejoj vetes shpresoj të dal më shpejt. Dua të blej një rulot. Rulot, okay. Edhe bashkë me kismet Zotit me Etin, se goca do shkojnë në universitet, do shohë jetën. Pra do shohë jetën e vet. Dua të shëtis botën. Dhe nuk më bëhet vonë se çfarë ha, edhe nëse është komod apo jo, komod. Mjafton të ketë një dyshek ajo ruloti edhe të ketë një kuzhinë të Do do një aventurë të gjatë sa një pjesë e bohem. mirë e jetës. Dua po, çfarë më ka mbetur nga jeta, kjo është ëndra ime më e madhe. Libra, verë edhe rulotin, kaq dua. Dua të vdes plot me kujtime dhe jo me Po, sepse pengje. mua dua t'ja them njerëzve këtë dhe e them me shpirt. Mua më kanë transformuar dhe më kanë ndryshuar jetën udhëtimet. Më kanë bërë një njerëz më të mirë. Ta them sinqerisht. Është shumë e bukur mesazhi që po përcjell dhe në fakt shumë shqiptarë janë ndërgjegjësuar, po I harxojnë le të themi kursimet e tyre më shumë për udhëtime se sa për të vënë pasurirat pa fund. Por, a mundem nuk e di se nëse kemi kohë pak sekonda. Ja na I thot regjia, kemi Këtu kohë jemi, ende? Po, nuk ikim, po. Okej, do të themi udhëtime, nuk flasim udhëtim, domethënë nuk quhet udhëtim dhe udhëtimi mirëfill nëse ti nuk flet me ata që quhen locals, pra vendasit. Nuk është udhëtim nëse nuk sheh një muze. Nuk është udhëtim nëse ti nuk sheh një shfaqje qoftë teatrale apo ti nuk dëgjon ku diun, nëse je në Spanjë flamenco. Pra nëse nuk pasurohesh edhe me diçka autentike të atij lokacioni. Patjetër. Por Eriona na tregoi shumë, na tregoi për familjen, gjitha udhëtimet o pune o familja, a ka bër Eriona një udhëtim me shoqërinë, mbetet për të zbuluar pas ritmit që do sjell tani muzika në Top Albania Radio dhe publiciteti. Rikthehemi shpejt. Përsëri së bashku të dashur miq, që pothuajse 2 orë janë duke shkuar drejt përfundimit dhe pabesueshme kanë fluturuar. Jo, së bashku më shumë se 45 minuta, kemi edhe pak minuta në dispozicion, flasim për programin e plot. Thash se do mlini mua 2 orë mirë. Jo, 2 orë mund të pim në kafe. Mo Eriona, ke bërë ti ndonjëherë emision në radio? Në radio unë kam nisur karrierën time në radio. Pra, po se mbylla më hapin, mos më lëmë një hapin. Shese partneri kish ishte më mirë me Erionën, më gjumua. Erdhi dhe një mesazh javën e kaluar dhe I tha mos ju mbi vendos Arioni. Ja e bëre pra. Kjo është gënjeshtër, Ario mos e gënje publikun. Për te humorit të qëndrojmë së bashku nga ora 18 të dielave deri në orën 20 me një të ftuar sigurisht edhe fokusi për gjithë ata që janë lidhur tani me ne në kanalin 10 apo në radio e fokusin udhëtimet. Po unë si ju thash urime për emisionin. Po dhe ti si na erdhe duar bosh një shtëpi të re. Hajde, se jemi live e bëjmë dhe një nga e para. Eriona Rusi. Urime për emisionin. Faleminderit. Jo, realisht është e thash pak përpara se ta mbyllim pjesën që kaloi, domethënë paraardhse, që udhëtimet të transformojnë, janë të jashtëzakonshme, të pasurojnë me kulturë, me histori, me eksperjenca njerëzore të patjetërsueshme, nuk atë që ta ofron udhëtimi, nuk ta ofron asgjë tjetër, asnjë lloj eksperiencë në jetë. Domethënë ti po shkove në një vend të caktuar, po se provove kuzhinën, nuk e quan që e ke vizituar. Jo vetëm kuzhinën, po vizitova muzet, po muzikën, dua të shoh o një shfaqje në teatr, ose të shoh për shembull un kam parë në Spanjë, po themi më kujtuar Barcelona, shfaqje flamenco. E kupton? Duhet patjetër të është pak si përfaqësore ama kjo që ne shohim. Pra, është pothuajse pa. Duhet ulesh me njerëzit. Është pothuajse pa. Duhet flasësh me njerëzit pra. Ta prekësh 100%. Për 3-4 ditë nuk do bësh namin, jam dakord. Por shiko, janë eksperjenca për shembull më kujtua. Merr një shije. Po, merr një shije. Më kujtua Ukraina pra, po për ta lidhur me eksperiencën. Un kur udhëtoja në tren dhe atë natë, zotëria që ishte ulur me mua në kabinë, se kabinat ishin 4-she, më pas erdhi një vajzë, kishte lexuar Kadaren. Wow. Unë kam folur me të për librat e Kadares, e pabesueshme. Kishte lexuar Kronik në Gur, Pallati i Ëndrave, nuk e mbaj mend tani fiks, po dhe unë flisja me të për Kadaren, flisja për po pikrisht me një zotrin ukrainas që njihte Shqipërinë, që njihte diktaturën e Enver Hoxhës, që njihte gjakmarrjen dhe ka qenë një nga bisedat më mbreslënse që domethënë që kam pasur në jetën time në gjatë udhëtimeve. Ekziston një kategori e caktuar njerëzish, të cilët unë janë admiroj shumë dhe ende nuk e kam arritur dot ta bëj këtë gjë, që udhëtojnë realisht vetëm 100% për periudha të gjata. Kjo është fantastike. Besoj se është stepi, pra hapi që të bën të shijosh ndoshta më mirë dhe ndryshe lokacione. E kam bërë për punë. Prapje vetëm. Unë për shembull kam udhëtuar kur vetëm, asnjëherë. Gjithmonë nuk e di pse kam nevojë që atë çka shoh apo çfarë përjetoj ta ndaj me dikën. Ndryshe nuk duket sikurse kur shkova në Holland në Amsterdam, është për herë të parë, se kam qenë disa herë. Jo, nuk shkova për distriktin e Kuq, po vetëm. Jo, je sigurt ke qenë vetëm, se mbasi kur kthehesh s'mban më gjë. Kur shkova ta them shumë shkurt këtë, kur shkova një aroma dhe do bëja një shkrim dhe më priste një gazetare holandeze, po siç kishte një grev dhe ajo tha nuk vi dot të marr në aeroport. Do vishta më dha vetëm adresën, s'kisha shkuar kurrë, më dha adresën. Edhe gjithsesi hyp treni ku diun në autobusit edhe i rash derës. Kur i rash derës ajo tha, më ka pëlqyer shumë ajo shpreha se tha, isha shumë në merak, por thash, nëse është gazetare mirë, do e gjej. Po me shoqërinë udhton Eriona apo ato pak raste që ke mundësi të lëvizësh ose shumë raste lëviz me familje. Nuk më bën shoqëria si puna juaj, se unë vdes të udhëtoj me shoqërinë, po nuk më bën, se nuk
nuk janë kaq fleksibël sa që jam unë. A nuk unë. ke frikë se mund të prishet një marrëdhënie nga një udhëtim? Un kam zbuluar që udhëtimet janë testi më i mirë për partneritetet, po dhe për partneritetet shoqërore. U e zbulove ty, atë ka thënë Ibiza që 600 Po, 628. 2 vite para erës. Un kam bërë për shembull një udhëtim tani që më kujtua, mos gabojmë para 2-3 vjetësh. Në Bonn, në disa qytete të vogla aty në Köln, me vajza. Po në Gjermani, me vetëm me 3 shoqet e 3 mikeshat mia të hershme gazetare dhe ato 3 mikeshat mia, edhe ishim 4 goca si më thën, ose Julka Gramo do të thonë moderatorja. Po me shoqë. Dhe ide jam kënaqur shumë, por ti është e vërtet që ti zbulon ca gjëra. Tani unë nuk do ta them se çfarë zbulova për ato vajzat, se do më mërziten. A është provë? Po. Edhe miqësia kur janë udhtim, pra i bën një lloj sprovë miqësisë. Miqësia. Po tani unë zgjohem në mëngjes, mund të shojmë tet. Jam i zhurmshëm apo ku dëgjon dua të shkoj me një herë në destinacion. Për shembull bezdia ime janë këta njerëzit që duan të vënë veton. E ke parasysh nuk duan të dinë për dëshirat e tjetrit, po dua të shkoj këtu dhe pi. Te kam shumë inat. Unë mendoj që kur je në grup duhet patjetër fleksibiliteti që do thuash të bijem dakord që të bëjmë një gjë në grup. Dolëm tek është sprovë madhe. Sprovësh, po jo që prishet miqësia, nuk besoj. Vetëm mund ndodh në gjë jashtëzakonshme. Të grindesh me një person, si thua të fundit, ndoshta ti do të shohësh një lokacion, ai një lokacion tjetër që të ndash. Tani që më kujtua jam ngrindur, jam zënë kam përshtypjen me blet kokën në Egjipt kur ishim. Mbaj se na duhet për lajm. Po jepi edhe një herë me blet kokën. Blet kokën e kam pasur dhe e kam shumë shok, e kam si vlla, kemi qenë në fakultet bashkë dhe kemi qenë përshëndesim shumë. Bashkë me Arian Konomin tani që më kujtua. Je zënë me Arian Konomin? Jo, me Arianin jo, po me Bledin jam zënë. Se çfarë ndodhi? Po pikërisht nga kjo, do dalim pse s'vjen, po nga këto budalliqe dhe u mërzita shumë, se su tregua fleksibël, edhe u zum domethënë. Mish u zure me Arianin, se Ariani të shplan. Se do i kem të seluan, po dolin TikTok. Do ish diftuar të seluan topi javën tjetër, kështu që të lutem mos ma ngasmo Arian Konomin. Sigurisht shumë e bukur. Edhe mund të zihesh, po jo se u prish miqësia, domethënë. Blet koka, përshëndes. E përshëndesim. E përshëndesim. Po udhtim me prindrit. Me prindrit, sa do doja shumë. Shiko, do doja shumë them sepse unë babi nuk e kam. Tashmë prej po bëhen 17 vjet që babi nuk është. 18 në fakt. Bën në fund të dhjetorit. Po dhe më vjen keq dhe kam peng, po peng në zemër që babi nuk përveç se greqisë dhe aty kam përshtypjen vetëm pak orë se e kapën të shkretin dhe sepse ishte ilegalisht, po flasim shumë vite para dhe e kthyen, babi nuk mundi dot të udhëtonte jashtë Shqipërisë dhe eksplod përveç greqisë. Edhe pak orë ose pak ditë kam përshtypjen po. Ëndra ime dhe pengu im më i madh kur vjen puna te babi, se mamin jam munduar dhe i kam thënë që sa të ke mundësi do të marr dhe do të shëtis, e kam marr dhe e kam marr. Jam munduar pafund ta marr. Edhe së shpejti kemi një udhëtim tjetër, dua ta çoj në Holland. Për ku? Në Holland. Dua të shoh Keukenhofin, atë pikërisht kopshtet e mëdha me tulipan, po me tulipan. E marr gjithmonë me pushime në çdo destinacion pothuajse. Vetëm ato do shihni besoj. Jo, do shohim edhe gjëra në një coffee shop. Në një coffee shop? Okej, thashë te distrikti, okej. Mami. Po pengu që kam është që po të ishte babi gjallë, do t'i blija të beton mbase jo çdo muaj, po një herë 2 muaj ose një herë në 3 muaj do t'i blija një bilet të dyve, do t'i prenotoja hotelin edhe do t'i çoja kudo që ata të kishin dëshirë. Ku do ta çoje babi në destinacion të parë? Për të parë Itali, po do doja shumë, edhe do ta kisha çuar vetë, siç çova mamin në Rom, dhe mami është mrekulluar, është kënaqur shumë në Rom. Edhe më vjen shumë keq edhe e kam shumë peng që babin ta shëtisja gjithandej ku të mundja. Besoj se e kujton, mendoj tani në këtë moment kur po e përshkruan këtë gjë, besoj se e kujton në çdo udhëtim që ti bën. Po, e kujtoj edhe them asa do doja që ata të ishin bashkë. Po, shumë keqardhje e madhe. Sa do doja të ishin bashkë, të eksploronin botën bashkë. Fiks në atë moshën më të mirë që tani mund të shijonin jetën dhe ne do t'i ndihmonin për këtë gjë, sepse të më thënë falë Zotit, fëmija arrin mundësit pas ekonomike që të ndihmoj dhe të shijonte jetën, edhe këtë e kam peng shumë të madh. Kështu që i them atyre që i kanë prindrit, mos ja kurseni, po keni mundësi udhëtoni sa më shumë me ta. Sidomos prindrit tan, Arioni që janë prindër të komunizmit, tash i më bë të qaj, u urrej. Prindër të vuajtur, prindër që nuk kanë arritur dot ta shohin. Që s'kan parë dot, nuk kanë mundur të shohin botën, se kanë pasur vite të vështira, ndonjëherë s'mbushnin dot barkun me ushqim. E jo më të shëtisnin botën, nxirrin sa më shumë, se kënaqen, mrekullohen, shohin, domethënë jetojnë, domethënë duket sikur jetojnë për herë të dytë. Unë shoh mami entuziazmohet në mënyrë fantastike në çdo destinacion. A ka shije më të bukur se sa të bësh njerëzit që do të lumtur? S'besoj. Kështu që nëse ne investojmë edhe në udhëtime me njerëzit që duam. Sa të jetoj mami dhe uroj të jetoj sa më gjatë o Zot, do ta çoj ku të mundem. Në Japoni.
Edhe në Japoni patjetër, pse jo? Të pëlqen të thë? Nëse i pëlqen mami dhe përballon, ajo ka një çik mund të jetë udhëtimi shumë i gjatë, i lodhshëm për të, se i kam thënë Amerikën për shembull, dhe thotë jo, shumë gjatë, shumë larg. Por që sa kemi gjatë thuhet që Amerika do bëjë linjë direkte me New Yorkun Tirana, kështu që atëherë do jetë vetëm 8 orë dhe do jetë linjë direkte. Kështu që pse jo mund të jetë edhe ky një version. Je njëri që udhton më shumë se sa 2 herë, 3 herë në vit apo në muaj? Në muaj e vashti se kemi punë tani. Ekonominë tonë tani ti edhe pasur. Se ti ka bërë llogarit ky. Shikoj, megjithëse unë jam shumë ekonomikare, kur vjen puna tek udhëtimet, i prenotoj shumë herët biletat, edhe i kap të çmime shumë të mira. Po, lutem shumë. Gjej, domethënë prenotoj në Booking apo në Airbnb, domethënë në këto platforma të ndryshme. E krijon udhëtimin me strategji. Pra që të konsumosh paratë e duhura. Po dhe është më mirë sepse po dalesh edhe për ditëlindjen time në Barcelonë kisha ndarë këtu, sot do shkojmë te Casa de papel, po. Jo. Shtëpia e Gaudit se më iku tani emri. Nesër Picasso në muzeum, domethënë edhe të prenotuara dhe me bileta të gjitha të prenotuara. Online. Po që ti kapësh në pra ti je personi që gjithçka e ke të le të themi llogaritur për mirë. Të skeduluar. Jo, sepse do që ta organizosh ditën. Më pëlqen që të ketë pak aventurë, të eksplorosh pak ose të dalin ndonjë gjë jashtë itinerarit. Udhëtimi i radhës do të jetë ky Hollandës bashkë me mamin? Jo, është një tjetër. Është më përpara. Spanjë, Malaga. Do të kemi përsëri Eriona në studio. Po, jam vetëm. Tek pulla. Do vish. Do vim me emision kë. Do vini të tritopi në kamerë me veta, mund filmojnë gjërat që ndodhin. Tritopi është programi që po ndiqni tani në Top Albania Radio. Jemi në fund Arion dhe duhet ta mbyllim këtë pjesë, po thuaj edhe çka ke për të thënë. Me që jam këtu. Je që je. Shkrepe. Faleminderit shumë Eriona që ishe me ne. Faleminderit juve, ishte kënaqësi shumë e madhe dhe mos harroni, u them njerëzve se ju e dini, librat edhe udhëtimet janë dy gjërat më fantastike në këtë jetë. Bashkohemi me ty. Jemi rikthyer në Top Albania Radio, jemi me Trip Top, Arion Muça, Ariola Sheu janë në mikrofon dhe do t'i shoqërojnë me këtë super muzikë, do të flasim për Ibicën dhe do të flasim në fakt me një personazh Arion që më së miri lidhet me konceptin që ka Ibiza. Klubet, muzika, ritmi, rinia. Kur i thua të gjitha këto, çfarë thua? DJ. Dhe kur thua DJ, thua muzikë, dhe kur thua DJ në Shqipëri, shumë pak emra të vinë ndërmend, një prej tyre është Vin Veli. Përshëndetje. Hey Vin, përshëndetje. Përshëndetje. Na ka marr malli në fakt, ë? Për telefonatën, për videon, si mund ta quajmë. Ja, ku e kemi dhe Vinin për ata që na ndjekin nga ekrani. Na dëgjon? Vini na dëgjon? Po, na dëgjon, besoj. Na flet nga Londra apo jo, Vin? Po. Ç'thuhet me jetën e natës edhe Londra njihet mirë për jetën e natës. Po, meqense ju po flisni për Ibizën, edhe Londra ka shumë lidhje me Ibizën, sepse le të themi që ata janë edhe deri diku themelusit klubeve të para në vitet 70, sepse ka shumë e vërtetë. Ka, domethënë, meqense ne po hym direkt në temë tani, ju pyet për Londrën edhe do të pyesim edhe çfarë bën atje, po me këtë rast flasim po për Ibizën. Ibiza ka filluar që le të themi duke pasur edhe pozitën gjeografike dhe ishull i veçuar nga lufta e dytë botërore etj, ishte bohem për shumë njerëz, për shkrimtarë në fillime, pastaj në vitet 60 hipi këto stili boho, stili jetesës hipi, dhe mbas atyre duke parë si vërtet një vend goxha edhe në formën e një marketi të mirë për turizmin, filluan investimet dhe kështu anglezët e parë. Normale, ku ka mundësi anglezët janë prezent. Po si ka mundësi që çuan pikërisht? Vetëm Vini, të lutem nëse mundesh pak ule vetëm pak kamerën në mënyrë që okay, të kemi në qendër. Çuan pikërisht këtë degëzim të qefit, sepse Ibiza kur ti e përshkruan sot, besoj se ti e ke prekur. Jo besoj, po e di që ti e ke prekur. Ibiza është qefi i çmendur. Është kështu vërtet në Ibiza kur ke qenë e ke prekur dhe ke luajtur në klube? Patjetër që është sepse ka një histori goxha të gjatë. Ka vite në atë lloj industrie që tashmë pothuajse nga Ibiza e ka kopjuar e gjithë bota. Pra, ata kanë hedhur hapat e para të thënit klub, duke filluar. Pra ata janë nona, ata janë bit. Janë gjitë. Është ajo që e ka rithemeluar në sensin për ta kthyer tamam në një industri. Sepse klubet
kurse kanë filluar në Ibiza, po kanë filluar në Chicago. E bëjmë të prekshme si gjë. Po, ta bëjmë të prekshme. Çfarë të kanë parë syt në Ibiza që këtu në Tiranë se ke parë? Nëse ka ndodhur një gjë e tillë apo dhe Tirana mund të jetë si motor e Ibizës? Jo, nuk shko Tirana është për mua është nga vendet europiane me edhe jetën e natës në përgjithësi goxha nivel shumë të lartë. Nuk ka por Ibiza përveçëm se Ibiza ka kalendarin e DJ-ve goxha të shtrenjtë, që e bën diferencë me çdo ishull tjetër. Pra, DJ-t që aty performojnë janë nivelit botëror duke filluar nga 150.000 euro ora e sipër. A ti ke luajtur në Ibiza? Diçka lexova Vini, në mos gabofsha, David Guetta ishte ai që i testonte si fillim këngët, pra i testonte në Ibiza dhe duke parë pastaj reagimin e publikut i hidhte në një treg të gjerë. Domethënë më duk interesant si fakt. Vibe, vibrimi goxha i lartë, domethënë adrenalin për brenda që kur mbledhen në një ambient, në një venue, në një klub të madh, energjia që atje shpërndahet. Ekziston kjo fjalia në Ibiza, çfarë ndodh në Ibiza mbetet në Ibiza? Mos thuaj jo. Vegas e Ibiza, Ibiza shikoj, Ibiza është kulturë, përveç se mund të jetë tani edhe që mund të ketë probleme që ndodhin patjetër edhe me degradimet ose me këtë pjesën e shturjes, po kjo është në gjithë botën, nuk është se, domethënë Ibiza ka qenë më tepër pjesë e sistemit të muzikës elektronike që pastaj u zhvillua dhe u kthye në një marketing që e ka nisur dhe ka themeluar Ibizën lidhet edhe me substancat, kështu që se mohojmë dot që në Ibiza janë prezente. Shiko, atje ku ka kryeqytete, ku ka lëvizje. Po ka klub, po ka dhe ashtu gjërash. Asortimentet nuk domethënë nuk mund unë personalisht si artist nuk dua ta shikoj në atë aspekt. Kupton sepse mund të ketë koncerte. Më pëlqeu kjo që the Vini që Ibiza është kulturë. Domethënë në konceptin e botën muzikore le të themi, po. Ka këto festivale që së fundmi mund të jenë etiketuar për probleme me drograt, kupton? Ibiza ka filluar si kulturë e muzikës elektronike ku DJ-t dhe vibrimi ishte shumë i madh dhe energjia, crowdi ishte ndryshe nga klubet e tjera europiane, pra nga një klub në Milano, nga një klub në Berlin, nga një Pra ti do thojë që mos t'i vëm barazimin e Ibicës me shturjen praktikisht apo jo, nuk është e njëjta gjë se ndoshta nuk është se ka dhe Mykonos, ka dhe Tajland, nuk mund ta ketë Ibiza mund të njihet ndoshta dhe mund të duket në pamje të parë si ishulli më i shturë sepse ka qenë i pari që solli këtë koncept, po, të koncept. Po të them që Ibiza është tjetër gjë në krahasim me gjithë ato çfarë kanë ardhur mbrapa në industrinë e jetës natës. Pra edhe nëse ne tani kemi klube në Tiranë, e kemi edhe fal Ibizës thotë. Po jo. A kishe emocion ti të veçantë se po performoje pikërisht në këtë vend që ti e konsiderove kulturë për muzikën që bën? Shiko, unë nuk të them drejtën, nuk kam qenë në klube të nivelit lartë, sepse atje ka dhe nivele ndryshme të performancës ambienteve. Pra në ambient janë on top, ne nuk shkelim dot akoma për momentin për Ushuaia, Pasha, Univers, Ibiza së fundi që është tjetër nivel. Po ishe në Ibiza dhe ishe në klubet e Ibizës, po. Ishulli i DJ-ve. Pikërisht, po. Ishulli i DJ-ve, pra është njësoj si një futbollist të luajë në Serie A ose në Spanjë ose në Premier League, po. Në Premier si quhet ajo Spanjë? Primera Division. Premier League. Janë disa nivele që patjetër çdo artist. Tani nëse ti luan për Kievon apo luan për Interin, gjithsesi në kategori të parë, kështu që për këtë po diskutojmë. Pra, kjo ishte pyetja, a ishte një lloj klasiko ajo një. Ja, është e Spanjës. Nëse ti luan në Ibiza në një farë forme ke marrë një timbre, ke marrë një vul që ke kaluar, mendoj unë, po të bëj pyetje, në një tjetër nivel si DJ. Po patjetër, nuk është vetëm Ibiza, edhe Londra është konkurrencë shumë e madhe. Absolut, po. Me qëra fjalla si është jeta jote në Londër, Vini? Si është me pushime në Londër? Ja, për momentin jam me djalin e vogël.
Jam me leje lindje. E paç me jetë me gjëra fjala po. Po që edhe Amsterdami nuk do ta nashkalojmë. Edhe Amsterdami është për mua është një përjetim goxha i madh në karrierën time si DJ. Në Escape Amsterdam, eventet që unë më besoj do ta rregulloj. Ja ta pyesim Regjinën se po na ndihmon po. E kemi me video madje. Pas 22 viteve DJ fillova të kisha emocione prapë si ditën e parë. Wow. Krejt aty sepse aty ka qenë një skenë që kanë performuar Tiesto, Armin van Buuren, gjithë DJ-t. Më të mirët. Dhe si është emocioni kur luan në një klub të tillë? Domethënë si përkthehet për ne që se dim, ai lloj emocioni, të dridhen duart, ke frikë, ke pasiguri. Po, edhe pasiguri patjetër, sepse ti nuk ke pret, nuk mund ta presësh njësoj crowdin turma se si do të përgjigjet. Kështu që ke surpriza ndryshe. Si reagua në fakt ne po shohim nga planet me sapo mirë, bukur, me atmosferë. Po. Jo, pra ne po të themi, ishte goxha situacia. Le të themi një nga eksperiencat më të mira, në mos më e mira apo jo. Po, për mua ka qenë më e karrierës time, Escape Amsterdam ka qenë e pa imagjinueshme dhe besoj do të jem prapë në tetor. Sa bukur. Kalin e vogël goxha impenjim tani dhe. Megjithatë ja dole, vinë sepse ka shumë DJ edhe në Shqipëri të cilët aspirojnë etj, por janë shumë të rralla ata të cilët i ka përcejnë le të themi kufit e Shqipërisë. Fat, njohje apo talent? Menaxhimi, marketingu, menaxherët, pra është njësoj pak a shumë e njëjta gjë si futbolli, edhe futbolli ka goxha talent, por nuk patën atë menaxhimin e dur edhe mund digjen, kështu që hapat janë shumë të rëndësishme në momentin e dur, në kohën e dur. Nëse të bëhet një ftesë, e njëjta datë në Ibiza dhe në Amsterdam, ku shkon? Po, shiko, për sa i përket varet nga klubi. Sa i përket rëndësisë së klubit Escape Amsterdam është goxha për mua është goxha e rëndësishme për mendimin tim. Kështu që do të zgjidhe, po. Amsterdami sepse kur hyra aty më bëri përshtypje tek dera ishte që nga viti 1000 89. Domethënë prindrit e pronarit ishin themelusit. Domethënë tani ne ishin gjyshër, po. Imagjino se sa histori kanë histori dhe kulturë kanë sensin e klubit, pra se si ata e trajtojnë klubin. Vina, duhet kuptojmë nga kjo intervistë që ti Shqipërinë e ke braktisur përgjithmonë apo do kthehesh? Po jo, unë do të kthehem patjetër, do të kthehem në Shqipëri. Ideja është fare patjetër të kthehem, por jo aq sa kam qenë. Do kthehesh për të luajtur. Po do kthehem për të luajtur. Familjen, arborin, maman time që e kam akoma aty. Patjetër që do jem prezent, po thuaj se çdo muaj, po jo do po shikoj karrierën në vazhdim. Më kujtuaj i termi, nuk do jesh më rezident në Tiranë. Se kështu i thonë për një DJ, kështu thuhet, është rezident apo jo. Kjo ishte vërtet fjalia e dur. Fjalia e dur për ta përmbyllur edhe këtë bisedë me Vin Velin. Faleminderit shumë Vin që me gjithë le të themi vështirësitë e momentit sepse djali është në shtëpi dhe duhet kujdesesh për të, gjetë këtë hapësirë për neve. Të falenderojmë shumë edhe të urojmë shumë suksese. Për qafime. Faleminderit shumë. Thanks, përshëndesim, ciao. Ne ndërkohë Arion do të vazhdoj me muzikën që kemi fantastike muzikën. Po kishim thënë dhe Vinit për shkak na sugjeronte diçka, po edhe ne jemi keq. Edhe DJ që kemi ne, edhe DJ që kemi ne nuk është se janë të këqij në këtë rast Ariel Lashe, ose me sa mbaj mend këtë këngë që zgjedhësh ti. Mos gënje, ë? Me ritëm dhe me energji jemi në Top Albania Radio në Trip Top me Arion Muçën dhe Arion Lashe. Arion Lashe, shumë faleminderit dashur që keni qëndruar me ne që prej fillimit, që prej orës 18 deri në këtë moment, padyshim deri në orën 20 do të na keni këtu Arion Lasheun dhe Arion Muçën. Me muzikë ju kemi kënaqur si fillim. Kjo është e sigurt se na kanë ardhur mesazhe këto private që vinë në telefon edhe në Instagram, ta sqarojnë që vinë dhe thonë na kënaqet sot me muzikën, kështu që i besoj mesazheve të atyre që na shkruajnë në privat. Ore fati juaj që ishte Ibiza sot, se ne mund ta bie edhe në një vend për shkak që japin vetëm muzikë me predamarët. Ibiza nuk është vetëm muzikë kështu dance, muzika tradicionale. Je muzika tradicionale e Ibizës, unë e kam gjetur në YouTube, është folk, është si valle shqiptare, është shumë me fustanella, me stil grek, mix spanjoll, nuk është se është muzikë. Edhe kostumografia shumë interesante, kostume popullore, ja pra, domethënë kjo që po ndjekim tani në ekran për ata që na shohin nga ekrani, është absolutisht ajo që konsiderohet le të themi kultura
muzika folku e Ibicës, po. Nuk shkojnë në klub kështu, me siguri nuk shkojnë në klub kështu, por ama kërcejnë pafund sepse kërcimet e tyre. Shiko, ndoshta sepse kërcimet në përgjithësi tradicionale të shteteve që mund të kenë patur influencë me njëra tjetrën ngjajnë, pra Shqipëria me Italinë e Jugut ngjan shumë, Italia e Jugut me një pjesë të mirë të Spanjës ngjan shumë, absolutisht spanjollët e kanë çuar kulturën e tyre edhe në Ibiza dhe ky lloj kërcimi pra me puf, se nuk e di se mbaj mend si quhet termi teknik me të hedhur, domethënë, ngjason shumë edhe me kërcimet tona. Interesante, nuk kërcejnë kështu në klub, kjo është e sigurt. Atë se diti se varet nga muzika që të bën. Gjithsesi ne kemi ardhur në fund të programit edhe për ditën e sotme. Ju falenderojmë shumë që keni qenë me neve. Arion, ti bëjmë një thirrje njerëzve që të na ndjekin edhe tek faqja e Instagramit. Po, kemi hapur një GoFundMe, mund të na hidhni buxhetet aty. Për te humorit mund na ndiqni, nuk kushton as edhe një gjë, nëse keni dëshirë sigurisht në Instagram, keni faqen zyrtare të Trip Top, ju thonë të shkruani Trip Top dhe faqja e parë ju del pikërisht ajo e programit. Gjithashtu mund ta ndiqni edhe në profilet tona personale, por mos harroni të bëni follow faqen e radios, aty gjeni të gjithë postimet e Trip Topit, të gjithë gjërat më të mira, ato që ndoshta si keni para apo dëgjuar, sepse mund të jeni lidhur me ne vetëm nga fundi i programit. Sot folëm për Ibizën, u kënaqëm me muzikën, mësuam pak për kulturën, për historinë, për artin, kishim Erion Arusin e cila u bë dhe sebeb që ne Ibizën për ditën e sotme dhe të dielën tjetër do të jemi me një tjetër të ftuar, me një tjetër destinacion, me super muzikë pa diskutim dhe me Arionin dhe Ariolen që do të jenë prapë në transmetim në orën 18:00. Takohemi të dielën e ardhshme. Kalofshi bukur, ciao ciao.